الله هنا لون تليفوني يا شوف لك كرسي ده منك تليفون بريدور هذا تا بيش تليفون برا بس انت ليش تاش تليفون كيف مزم شو ذا يلا انا ما حيرت اكم لون شاتيكم جوز دي ازفت اكم لون بلا ما حيرت اذا ياكي راس جوم شو نبارن بيجوم صبر سنت بيجوم شو قلت دي تم شو صاش تورا مو بالا مسافر هاي شور ها për zotë u më të ndirë në sëmë të nëjlë shumë. Dhe dhe kur falë lidhje s'ka me nëjtë mirë i bëgjome, më levesh ma është lirë. Në shpo thamëne që nuk jetë nëjtë që lirë, më marë në i mësafirë më pëgjome së prejtë të mësafire. A në dhele bretë te, dhe i sa ti falë qaj e mirë qëshe, ti qëshe, në të qëshe. E ku më rëvë? Vishë i për të nërë ka. Dhe më ku më ndru. Qa bërë se da qa vyta, se ta ditën e dalë. Sa ku pi kafe ku mnaj, me shukë edhe e ma. Ullaj në knaqe, pas ki u knaqe, a? Shala knaqe shate si kërënë. Jo, une për zëte u knaqe, që shpo shihe, shprej, pram shihe, kom vesh pijome që kom desh ma. Ta në ditën mrena, sët as kom po kere me sy, bile vesh që të pi terasës. Ka po nëme, bre në ditë që s'ka ke dalë? Po po, për pas ki që shumë. Po dhe, lajtë. Dhe kur s'ki ku shkan që pa manko është bu? Pa di që është stibe, pa del vetëm te. Unë le kam ku dalë shë gjërë, halar. Në ve del, del. Në gjithë ka me pas ku me dalë në. Në gjithë ka me dalë. Del, dal që meç. Dhe kush që më nalë s'ka? Në gjithë se këm njetë, asë më më në bile. Brinat me dalë që më nalë. Jeshë që s'na dalë në brinat. Me qash. Hej, baski, Allah ile. Apo më kanëzë diçka. Qa? Hajtë për sëpërrije që të qëra televizori u bo shumë bajan. Kallë të nga një gjori interesantë, se për dyqysh ti shumë ke pasë një gjori interesantë një jetën tonë. Më dyqysh zdi s'kam qa kallëzaj. S'kam diçka një gjori interesantë. Kërë jë koniria? Po dhe? Unë e kërë jë koniri, këm pasë femna shumë. Ku që më dejshim femna të? Baski, tash me magazuna i njëri interesante, ju me prajtë paski. Njëri të vërtit interesante, ju me prajtë i fanë. Për femna për rajtë, ja? Po i fara. A, ne, që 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 pëtë duke ti që për rajtë. Ok, hajtë në rritë. Qepër, qepër të kanë zëjnë, e njëri. Kërë më konë e rionë e zdi, edhe të e më në konë pi birra shumë. Ku morë vesh, se se këmë ditë? A më pishu në shënë, si të bëdallë ma. Vojshu një avat vetë, me tri kjerë. Shënë. Në për muzika, në për e pe. Në na që është të pe, në? I në konë katër, atje e borë i madhë, më lëshin atje në fillim të borët. 300 km më dhe kja borët, dhe ishka isha t'i nga shpisë. I pit? I pit, lëm, një gojbe bira, kësha pas pisa tatë. Një gojbe? Një gojbe. Tre hopa shka isha për para, dy për mas. Tre për para, dy për mas, tre për para, dy për mas, me nëzimërinë të dera. Po kur që të gazepi i malë, kur më rrisha të dera. Pse kështë? Në dyshe që boba qutësht. Se që me i kërë hatë pa më rrijunë. Qysh me rrejtë që të këmpi, që jam i këfjellë. Shë. A mu këmë të së më ishën. Bam, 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 deres, kur mërë mërë e i kaj mërë, kur shë! Më shenë që në dhe jetë të ne. O, ne. Kërë zë një shabë ku që të më kryka. Rak, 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 cilë si. Ku ke o më di këtë vakë të ora dë. A ti që kime shku gjoshtë në punë. Shka dy më rëpë, se? Më në isha me mojtë vetë. Pa e cilë atyre, pa shku. Shku në i fortë atyre. Në të shpi. Të morë flimë, të bogati që me fullë. A di që kime shku në punë, ti i pitë rëtër, ku shë i pitë? Unë i pitë, bëjtë, atë kështë të rritë i zonë. E qëmë, ku kjetë i këtë vatë? Ua me të shumë kemi nga dorë të gjina knosë me të femna. Si e përmenë, që a femna të të zbëtëke. Shëpse? Se kështë hajtë i nga të përmënë të martu në ashtë të zonë, i rëtë të hojrë të kune. Me femna, është me femna. Pa për të Ane, ti më thuha që si i pinë që ta shta bëjnë i prëdhë, që shfarë prëdhëve? Pa të në salën që ka. Shkuj në salën. Pa u lëvë.
Ulla shkrop. Me ndi ulla. Ona isha kështë i këfjallë të nësu i të rëpë që atë muaj. Rodhe mi qelë s'ma isha. E me është ishku i kështë vjetë në gjelpon, ne, ma të modhën kua. Atë birën, rëpë, me do është gishti më ishë me shtime si të anena, se jo penin. Po e janë qështë dhe dhe gjelponën. Ka të gjelponën që penin, dhe të gjithë e penin të do të dëshmu si si i pitë. O mëre, e marë penin e me. E mëna mi acilu, e mëna ujë vole e, një 20 minuta. Penia ta të kesh, dhe se më kesh, pa pëthu si i pita, dhe shkjo dhe. Pa 10 minuta të kara penin të kë, o mët, pa penin e. O mëre që ti pa penin shti. Se kësha pas rejtë që më kara i penin, të vizgisht atë të më nuk shte. Shumë mërë da se i pitë rrët, ka ke mërë e buët plej se ki buët që herët me shku në punë. Pak për krojë, shrek. Ma ta të basi se si. Ke, në pitë që aty të ku posit, në mes bëndë, se për bëhet njëri, se bëhet njëri budohë me porët veta. Dhe që më ka bëhet hera. Se? Kur mas ku piheq? Kujm? Që durda, mu s'besa. E më lirit. Bravo, të kuft. A po këshu në futbolla, a këshu me seriala, me film, më në? Vëllë shua një film të ditë. Film me dhëmpira. E këshuji... Se dy në ndorësmës. Shumë... Ta ka dhëmpira, dhe. Shumë ka dhëmpira. Hajtë të përshuji për marë. Hajtë, dhe.